Jam këtu midis dy mjekve, të dytë janë vllazni, janë dy tysh të Arllatit. Si po kaloni? A jeni mirë? Ju besim, çka punoni kështu? Unë jam internist, jam reumatolog. Unë punoj në emergjencë që po thoj se 7% kohës që viti 17. Mirë me problematika të ndryshme si në emergjencë, me smunde kardiake, me pulmonare. Po edhe kam edhe një specializim që të mirët me smunde jeshtra dhe muskujve. Ato ma shumë me për sistemin ambulantor. Në emergjencë, frekuentimi tyne smunde reumatologjike është më e vogël. Ndërsa smunde tjera janë si në emergjencë, smundet kardiake, pulmonare, smundet renale, gastrike janë më të larta. Kështu që puna jonë, unë menoj se vetë është jo dhe si profesion, po dhe si mision. Unë e marrë një shembull, më bo sebeb me pështu një njeri i hero. E më bo sebeb me pështu shumë njerëz, unë besoj se e ka titull mjek. Superhero. Po, superhero. Mjekun me një fjalë është superhero. Po, është një profesion që vetë është një kënaqësi e madhe kur bën sebeb ti ja e rregullon jetën, ja largon dhimbjen, ja përmirëson ose ja zvogël smundjen, është një kënaqësi e veçantë. Por edhe kur një pacienti nuk mund të minimu, ti e nin keqardhjen si profesionist, po megjithatë na jemi edhe mjek edhe musliman, cilët e besojmë si mjeku mjekon, edhe Allah shëron. Na më rëndësi më tentu me profesionit ton, me dijen ton, më mundu pak a shumë pacientja me lehtësu me ato që ka di. Edhe unë në tjetër, unë shpesh herë për disa pacient baj doa, e luti Allahun për mi shëru, cilët është lutja ma e mirë të Allahu. Inshallah pacientët unë i shëran. Ku ka ma mirë se një mjek me bashku midis profesionit, midis të mirës që ja ka dhonë Zotit, edhe plus më lutë për pacientin, edhe me kry punë e vetë me alon, së me thonë në dorë Zotit a shëron aja. Unë menoj shumë kolegë tonë, tash në rreth mosha nën 50 vjeçare, e kanë kuptu se krimi i njerit është krimi i veçantë. Edhe unë e falenderoj Zotin, cilët fakulteti i mjekësisë, kur më zonë fakulteti i mjekësisë, kom pa qatë shumë mrekullina në trupin tonë, sa që ka ba me menu, me meditu, për shka jem kryuna. Qa që ka njëherë gjana ndërlidhta, ndërthorta, cilët trunin njerit nuk mund me konceptu, dhe sot sene cilët është kryu vetë njeri. Edhe ku meditu shumë, edhe unë e maj men një kur një për shokëve tonë, në atë ku ka pas praktikus shumë pak, ku i moshën temë si student, edhe ma të patru një liber mrekullit që këndësurën Koran. Kur nuk e harroj atë liber, e mora dhe menua së është të shkunit rastisht, edhe thash, kjo është trellim. Edhe ish vitet e studimit me njëherë mas luftës, atëherë mas parëherë këm po Koranin e kuq, si për thojmë na. Edhe ato për shpletën të qëllën dyshon, qëllën të kalzoj për shembull krimin e gishtit njeriu cilët ne krijuam, dhe të krijuam për më të vjet vjekështrive tuaj më dokerë rran. Edhe për shpletën ato kapitullin që kaq, rreshti Koranit që kaq edhe për lexoj. Edhe manita. Pas e mërkullit e tjera në Koran. Që shkryot mija në mbrian, detaje. Tjera ato mërkullit e malet e shumë sen e tjera. Pastaj në mërkullia tjetër është shumë interesant, cilët na spjegojnë dhe me thonë se receptorët të nxehtë të gjindën veç likur. E këto receptorët e ftoftit gjindë, të prekurit vibrimet, gjindën receptorët në likur, por qëfë se hisit likura, është një karakteristikë cilët na nim dhimjen në prekje, po në receptorët nxehtë duke nim.
Për shembull nëse hiqet lëkura, kollet dura, kollet ashti nuk vjen dhimbje. Nuk vjen dhimbje. Që kjo një profesor Taxha që thon, një profesor i cili e ka shpjeguar më së pari këtë fenomen, edhe ka besimit budiste, nuk e di çfarë besimi është, po ata janë ka budizëm, cilët kur e merr ai e shpjegon më së pari këtë fenomen, edhe ai historikja është cilët ja bini Kurane mas 2 vjetë pranë në Islam sene, edhe kjo është një mrekulli cilët na tash si mjek unë shumë fushën tonë, edhe kur e kum po këto ma ka mërë menja cilët që e kanë shkru, po kur e po ma e hërmatën e rresht Kuranit fjalë të Allahut, atëherë u bom sebep edhe unë e falenderoj, po tham se jam mjek, cilët ju mbo sebep edhe më bom musliman i mirë. Alhamdulillah, dhe kujdesesh më shumë me kry punën në formë më të perfekt. Zoti shpërbleft, kjo që se njerëz na nevojitën popullet tonë. Këta janë shërbëtorët më të mirë që i shërbejnë popullet dhe i bojnë mirë edhe bojnë shkak që përmendet edhe me pështu jetën edhe me lejnë e Zotit e mu basë farlej superheroja, se s'kemi nevoj për supermena, për Batmana, ato janë pralla, po ju jeni që ata që luni rolin e superheroja. Zoti ju shpërbleft. Faleminderit shumë, ty Zoti shpërbleft hoq, inshallah, bashkë kështu e mrim misionin tonë që kemi kryesor, misionin më banor xhenetit. Amin, ja Rabbel Alamin. Amin. Mos ti him hak edhe vllau tan. Faleminderit shumë për këtë intervistë të shkurtër. Teris Bëtyçi jam i familjar në QMF Komoran. Po. Edhe drenas Covidi 12 shërbej. Kam nderin të shërbej qytetarëve të mi, sa për informat. Por e kam titull RCGP diplom e Britanisë. Mirë po i kom refuzuar që ta ofertat për më kontribuar në vendin tim edhe njerëzve të mi, pranë hallëve të qytetarëve, me aftësitë dhe kapacitetet tona më shërby, më ndihmu, ju gjithë afër dhe probleme shëndetësore, ju vetëm në menaxhim, por edhe në trajtimin dhe promovimin e shëndetit tonë. Shëndeti është jashtëzakonisht i rëndësishëm edhe në aspektin islam, edhe në aspektin logjik e moral. Prandaj kështu na si doktor, si profesionist edhe si besimtar gjithmonë mundohemi ta bëjmë atë mirën për vendin tonë, se edhe ashtu duhet të na obligon të punim aty ku jemi me qytetarët tonë. Vazhdojmë dhe shpresojmë të kontribuojmë deri në fundit të jetës me emrin e Zotit dhe për popullin tonë dhe për njerëzit tonë. Zoti shpërbleft. Faleminderit shumë për këtë fjalë, kaq do të thonë se Zoti ju ndihmoft në punën që e kryeni. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.